Të dashur republikan, kudo që jeni. A mund të studioj gjithë secili për politik? Natyrisht që jo. Çdo njeri ka synimet e veta në jetë. Dikush dëshiron të bëhet ushtar, mësuese apo gazetare, e ndonjësh tjetër fokusohet në sport, e ndonjë tjetër në biznes. Të gjithë kemi dëshira dhe ëndra nga më të ndryshmet, por që na përbashkon komuniteti ku jetojmë. Secili, pa përjashtim, merr shërbim dhe jep shërbim. Paradite mund të jesh duke punuar sikur mjeke, pasdite e gjen veten në spital si paciente. Në mbrëmje shijon kafën me meq në ndonjë lokal, pasi ke kaluar një pasdite të lodhshme pune si shankist. Komuniteti pra është i gjallë dhe përbën nga ndërveprimet dhe sjelljet tona ndërmjet vete. Atëherë, pse është e rëndësishme të jemi të informuar si individ? Sepse një individ i informuar është një komunitet i informuar. Dhe duke mos pasur mundësi që secili të studiojë për politik, do të mundohemi që ne si studiues të saj të ndajmë me ju dijet e fituara në Fakultetin Filozofik të Universitetit të Prishtinës. Organizata Ktheju Tokës Tënde ka përgatitur video prezantime të shkurtra që do të shfaqen ditëve në vijim, ku do trajtohen koncepte, modele, teori e ligjërime nga më të ndryshmet. Si iniciohet dhe ndryshohet një ligj nga qytetarët? Si formohet një OJQ? Si ndikojnë banorët përmes dëgjimeve publike në buxhetin e komunës? Si bëhet një politikë publike? Si realizohet një hulumtim? Në çfarë sistemi politik jetojmë? Ku dallon e majta nga e djathta? Teori të ndryshme e plot temat tjera do të ofrohen vetëm me një qëllim: që të arrisim fuqinë e komunitetit e me këtë edhe veten. Për fond, nuk na mbetet gjë tjetër posa t'ju falenderojmë për mbështetjen e një herit, të urojmë çdo të mirë për ju. Shihemi në prezantimet e tjera.